Mbrëmjen e djeshme, Olsi Bylyku e surprizoi ish-partneren e tij, Egli Takon brenda shtëpisë së Big Brother VIP 4. Egli, Gjesti por edhe të gjithë banorët e tjerë u habitën shumë nga prania e Olsit, me të cilin banorja tha se nuk ishte takuar prej dy vitesh e pak kohë që nga koha kur ishin ndarë. Sot Jozi ka debatuar me banoren duke e quajtur të pacipë, pasi sipas tij Egli i hodhi kunja Olsit. Nuk janë kunja, janë të vërteta. Ma ndjen këtu me e thënë se kam dy vite e ca pa e parë. Nëse i ke marrë si kunja më vjen mirë, po jam e vetëdijshme për ça nxjerr nga goja. Respektin e kam patur 10 herë më të madh dhe mund të nxjerr nga goja ça të dua unë. Ti shiko ça nxjerr vetë nga goja se unë mbaj përgjegjësi për të miat, tani vazhdo e merru me ish partnerin tim, këto 3 ditë atë bëj, ia ktheu Egli.